Kryemadhi ka marrë para të vërtetuara nga bankat dhe rusët. Juristja, akuzat ndaj Monikës, thirrje fort për SPAK. Juristja brisita Gjikondi gjatë një intervise televizive komentoi dhe akuzat që implikojnë deputetin Monika Kryemadhi me financimet ruse. Ajo thot se akuzat ndaj saj tregojnë se SPAK duhet të reagoj dhe të nisë hetimet nëse këto akuza rezultojnë të vërteta. Kryemadhi ka marrë para të vërtetuara nga bankat dhe rusët, por këto para që ka marrë në emër të saj nuk e ka deklaruar tek ILDKP. Çdo gjë është e lidhur zinxhir, është thirrje e madhe për SPAK, që akoma për fat të keq nuk po shikojmë të ketë shkëputje nga personat e politikës. Pjesa më e rëndë është mos kurajoja e drejtësisë për të përballuar me krimin dhe politikën. Ndryshe nga politika amerikane që ka autoritetin dhe integrimin për të ndëshkuar që në rangun më të lartë. Tha ajo. Kujtojmë që Partia Socialiste e bëri thirrje sistemit të drejtësisë që dhetoi Kryemadhin dhe lidhjet e saj me oligarkët rusë. Deputetja Klotilda Ferati në një deklaratë për media 2 ditë më parë, u shpreh se drejtësia shqiptare duhet të hetojë Kryemadhin dhe prokuroria të mos humbë as kohë.